Në ditën e zis kombëtare për viktimat që humbën jetën në aksidentin tragjik në Greqi, në qytetin e Korçës janë ndezur qirin dhe janë vendosur lule në shenjë solidariteti. Ka qenë një thirrje nga zëri i emigrantëve me qendër në Selanik që ka bërë bashkë tek sheshi katedrales qytetarë dhe emigrantë të cilët kanë ndezur qirin dhe janë solidarizuar me dhimbjen e atyre që humbën familjarët dhe njerëzit e dashur. Me shumë dhimbje dhe me shumë trishtim sot për ulemi për para viktimave të pafajshme, të tragjedisë që ndodhi para disa ditësh në përplasjen e trenave midis Athinës dhe Selanikut. Siç e din të gjithë opinioni, midis tyre kishte edhe fëmijë shqiptar, studentës shqiptarë, korçarë, të cilët humbën jetën tragjikisht. 58 viktima ikën, 58 fëmijë, shpirtra, nëna që vetëm qajnë, imi mbledhur këtu se dhe unë jam një emigrante greke, edhe vuaj për Greqin, vuaj për viktimat, qaj për ato nëna. Këtu janë thjesht shpirtra që janë të pafajshëm dhe dua të uroj nënave, prindërve dhe njerëzve që humbën njerëzit e tyre të kenë shumë fuqi, të jetë të dhimbja e tyre sa më e lehtë. Shumica e tyre ishin bashkëmoshatarët tanë dhe si vend ndërkufitar ne ndjejmë më së të nevojshme që të zhvillonim këtë memorial të letë themi, në të cilën ne shprehim një solidaritet, qoftë nga bashkëmoshatarët tanë, por edhe të gjithë qytetarët e Korçës, të cilët ju bashkuan kësaj nisme, por ju dhënë ngushëllime familjeve të viktimave të tragjedisë në Greqi, po ashtu dhe bashkëmoshatarëve dhe shoqërisë së tyre. Dhimbja e popullit grek është një dhimbje që i tekalon kufit e njerëzores. I bashkohemi dhe mundohemi të jemi pranë popullit grek në këtë dhimbje. Është një dhimbje e cila i ka kaluar kufit e Greqisë. Sigurisht që shprehim ngushëllimet tona më të thella dhe ndjenjat tona për të qenë sa më afër popullit grek në këtë ditë të dhimbshme, duke u solidarizuar totalisht me ta. Në aksidentin tragjik të përplasjes mes dy trenave që ndodhi në 1 mars në Greqi, në radhët e viktimave kishte edhe emigrant nga Shqipëria.